është pija tashmë e bushëtisur nga grabicit e Dorinës 30 vjeçare, e cila prit disa muajsh banon në këtë apartament në rrugën komune e Parisit. Brenda natës, shtëpia e saj është bushëtisur nga hajdutët, të cilët kanë vjedhur gjithçka, nga kompleti sallonit të saj të ndenjes, televizori deri te kenët e kuzhinës. Dorina tregon se përveç familjes, kishte shkruar edhe në statusin e saj në Facebook që atë natë do të ishte në një dasmë. Para 3 javësh ishim në dasmë, nga qefi postova në Facebook një foto dhe një status, sonte në dasmë. Kur u kthyem shohim shtëpin bosh, u trondita jashtë mase. Unë këtu në këtë lagje nuk njoh njerëj. Kush e dinte që unë nuk do isha në shtëpi përveç familjes time dhe miqve në Facebook. Morëm direkt policin në telefon, po ajo që më bëri shumë përshtypje ishte fakti se kur i thash policisë se dyshoja prej Facebookut, filluan të qeshnin. Dorina pranon se për këtë që ndodhi është faji i saj dhe i manis për të ndarë gjithçka me miqtë në rrjetet sociale, kur në fakt jo të gjithë në këtë rrjet janë vërtet miq. Gjatë stinës së verës, pres shumë e lehtë vjedhjeve e grabitjeve, kanë rënë shumë nga ata persona të cilët në statuset e tyre kanë rrëfyer ditën dhe vendin e nisjes me pushime. Madje në një nga aplikacionet e Facebook Share Location zbulohet shumë lehtë vendodhja juaj eksakte, edhe kur ndodheni në Pogradec apo Sarand. Për sociologët, kjo mënyrë e ndarjes të gjithçka në rrjetet sociale, kur egzagjerohet, është jo vetëm e dëmshme, por edhe e rrezikshme. Pal afishimit në internet, në faqen tënde personale, të shumë informacioneve që tregojnë për statusin tënd ekonomik, për statusin tënd social, për disa elemente jetës tënde private, bëhesh prej lehtë dhe keqbërësit nëse kanë, nëse janë dhe ata frekuentues, e kanë shumë të lehtë për të identifikuar dhe për të gjurmuar. Burime nga policia e shtetit, pohojnë për Vision Plus e raste të tilla këtë verë nuk kanë munguar, ndonë se kanë qënë të pakta në numër, por sipas specialistëve të krimeve kibernetike, duhet bërë kujdes me rrjetet sociale, sepse këto krime mund të gjurmohen shumë lehtë, kryesisht ato faqe që janë me identitet të rrem. Nëse nuk doni të posoni fatin e Dorinës, të shkoni në dasmë e më pas ta gjeni shtëpinë të bastisur, atëherë mos publikoni gjithçka në rrjetet sociale. Kjo do të ishte një mënyrë që më shumë se sa vetë ju, me dasmën të argëtoheshin grabicit e apartamenteve.